Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë interviste. Do të jeni me mua së bashku me publicistin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me zotin Ilir Demaliaj. Zoti Demaliaj, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje dhe ju. Zoti Demaliaj, do doja që së bashku të sillnim një reflektim për ngjarjet e dhjetorit të vitit 90, për të bërë gjithashtu edhe një lloj kronologjie për çka shkoi mirë apo çka shkoi keq deri në ditët e sotme. Do doja të ndaleshim së pari tek zhvillimet politike. Çfarë në gjykimin tuaj në këtë rrugëtim nga e duam Shqipërinë si e gjithë Europa në vitin 90, sërish sot jemi tek shprehja e duam Shqipërinë si e gjithë Europa, sepse duket sikur duan vite për të hyrë në Bashkimin Evropian. Së pari, unë do të desha ta filloj sot edhe me dy me memorie të tjera, siç është ajo që ishte Palm Harbor, bombardimi i Palm Harbor dhe me datën 8, ajo që rrëzoi fashizmin, nazizmin dhe boshtin diktatorial nazi me Japonin, ishte pikërisht presidenti Roosevelt që me 8 vjetore shpalli luftë në dy frontet, pas bombardimit Palm Harbor dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës çuan trupa duke shkelur me këmbët e tyre në këto vende ku ishin sunduar nga këto forca fashiste dhe naziste, dhe filloi një prodhim i paparë ndonjëherë në historinë e botës i armatimit, ku Amerika prodhonte nga një tank dhe nga një anije në ditë, nga një rrokan ditë, dhe sa shkatërroi fashizmin dhe nazizmin, dhe pastaj ishte po kjo Amerikë që me që jemi dhe me 8 vjetorin e Shqipërisë, që shambi murin e Berlinit dhe komunizmin në Europën lindore, por që faktikisht ka lënë komunistët në fuqi. Në kuptoj. Zoti Demaliaj, po të ndërpres një sekundë. Jo, po të ndërpres një sekundë, se do të vim sërish te kjo tezë. Ju e thatë shumë bukur. Amerika jetësoi lirinë e botës me luftën ndaj fashizmit, nazifashizmit dhe me luftën ndaj komunizmit. James Bakery, sekretari amerikan i shtetit, ka qenë në Shqipëri kur ka thënë liria jep fryte. Ju jetoni në Amerikë, çdo të thotë liria jep fryte? Ja, çdo të thotë liria jep fryte. Liria jep fryte e para, liria është një ndjenjë dhe është e kultivuar dhe është në brëndësinë e njeriu dhe popullëve. Populli si dhe Amerika, për shembull, në gjithë historinë e saj ka pas mira probleme, ka pas deri luftë civile. Po kur vjen puna për t'i prekur lirinë ato çohen gjithë. Dhe këtë tregon dhe zgjedhjet e fundit në Amerikë, ku një njeri me prirje autoritariste, ku donte të kontrollonte pushtetin, ku si asnjëherë kontrolloi, sa mundi, dhe bëri dëm sa mundi në lidhje me politikat, ndarjen e pushteteve, administratën e tjerë e tjerë, amerikanët u quan me një ndërgjegje për ndjenjën e tyre që nuk mund sundohen nga autoritarist, dhe ky vend nuk mund sundohet nga autoritarist, sepse ka kushtetutën më të mrekullueshme në Roosevelt deri sot, një kushtetutë që për 244 vjet nuk ka ndryshuar, shtohet me amendamente, një kushtetutë që ka funksionuar në mënyrë të përsosur, dhe ka një popull që e ka ndjenjën e lirisë. U quan dhe votuan amerikanë dhe e hoqen. Pra kjo ndodh në vendet ku ka frymë lirie, ku ka ndjenjë civile, ku ka përgjegjësi qytetare. Këte nuk e kanë vendet e lindjes të cilët kanë kaluar komunizmin dhe përkalojnë probleme postkomuniste, dhe nuk e ka fare Shqipëria, ne nuk hymë këtë harë fare si për të kaluarën tonë, që jemi një vënd që jemi sënduar gjithmonë nga diktatura, autoritarizma dhe... Zotit Demaliaj, po, te kjo lloj pike, të fundit për të dalë nga perandëria Osmane, pra shpallin pavarësinë në 12-ën, në njëhet më pas në 13-ën, të fundit edhe kur bie muri i Berlinit, të fundit duket sikur prap po hymë në Bashkimin Evropian, që është kjo gjithmonë të fundit? Është kjo pra që thashë shumë gjithmonë të fundit, sepse ne, zotëri, ne nuk kemi krijuar ndërgjegje, sepse nuk jemi të sinqert me vetën. Ne kemi krijuar një mit për pavarësinë, kur pavarësia nuk është ashtu si që interpretojmë dhe sot.
nuk është ndaj merite madhja jonë kombëtare pavarësia, sepse e tim gjithë ju krijuat pavarësia, dhe dëgjova këto ditë dhe emisione për pavarësinë. Pra, ajo e cila ne bëjmë, është krijim një mit, dhe krijim mitin që shkëndërbejot, mitin e Ismail Kemalit, mitin e Azem Hajdarit, që kemi bashkjetuar, që e dim shumë mirë kush është, nuk dim së për së është vrarë këj njëri, ose e dim kush e ka marrë dhe nuk thonë së është vrarë. Nuk është vrarë për hak të erohik Azem Hajdarit. Azem Hajdarit vrarë në luftë bandash. Absolutisht, a themi sot. Kjo është kina bën neve sot. Jemi në këtë gjendje prapë. Sepse vazhdojmë, gënjejmë dhe vetëm gënjejmë, manipulojmë. Këtë bëri dhe Edi Ramat para disa ditësh në emisionin Politiko me kolegën tuaj Lelo. Këtë bëri, manipuloj gjithë histori kure kemi përjetuar. Jemi vëtë dëshmitare, bim që kanë dodur hapë pasapi gjithë asaj periude. Dhe ramja e komunizmit, ashtu si pavarësia që ngrejt me bajonetat e Austro-Hungarisë, dhe me disa lëvizje që ishin lëvizje të veriut me krye prek do të kaqorën cilin nuk e përmën njëri, ha? Ne prap kryem disa mitët dhe presim të mitët, ashtë presim mitin e Azem Hajdarit që të nafjeli të nafusin e Europë. Po jo mërzëtëri nuk bëhet kështu. Berisha kishte një shkrim sot, një nivel hartimi i klasës tëtë. Hartime të tëtë vjeqarit në kone komunizmi. Pa ati loj refleksioni, pa ati loj analize, kur kërë njeri vete ka quetur në gazetën Albane që e drejton të pikërish Berisha qdo gërën të asaj gazetën në vitet 95, ka quetur bashkëpunëtor sigurimi qëtetë. Kur dihet që kryesia e partijës demokratike, ato që pretendoj që i morën Ramiz Alis pushtetin, ato ishin 7 vetë ishin antarë partijës, 7 vetë bashkëpunëtor sigurimi qëtetë dhe kam të një qëtjerë, dy për lidere studentët. Pra, nuk është puna asë për të anatemuar, asë për të ndëshkuar njëri. Problemi është për të kuptuar vërtetën, sepse me këto mite, me këto fjoqërizma, ne do shkojmë dhe më keqë. Në kuptoj. Në njëtë gjithë, në këtë... Dakor. Në këtë nuk ka nevoj, pati, tiri nuk ka nevoj, se Edi Rama ka qenë një anarkistu, në njëtë, personalist, në periur. Por e manipulojnë gjarjen e dhjetorit në 90, me gjarjet e dhjetorit të 89, dhe sa dhe kysë si Berisha që studentët e pronë lirin demokracinë, se mos ishin ato student provincial konviktor, Shqipëria do t'ishtë akoma komunistët. Sot, e kupto që a logike kanë të, të s'kanë është jetim. Komunizmi ra, zotri. Komunizmi ra. Dhe ne ongritëm bëm hajtë sa mundëm kur kishtë rënë komunizmi. Shqipëria kishtë ngellur guri fundit i dominos. Nuk e harrojnë që sot në kurra Çaushesku, që u vra Çaushesku, në mbrëmje në zërin Amerikës e Lez Libera ka thënë, tashmë, Shqipëria ngellet guri i fundit i dominos. Pra, do të binte Shqipëria, nuk kishte ku shkonte Shqipëria, se u izolu politikisht, u izolu ekonomikisht, nuk kishte me që në bënte më mardhënje atë me Klerike, kam shkjarua të në i libe që të mbërë. Një kuptaj. E finë vetë në nota Klerike, qovëzë me një gjarje ku jam unë, gjarje ambasadave, dalin gjithë të ta shqip 5.000 vetë, ne herojt, ore, kuptoni zë të fjala heroi e nuk është gjatë, heroi vdes. Ne kemi ngrit më shumë monumentet subash, se sa monumentet mendimit. Ne kemi ngritur më shumë monumente banditësh, se sa monumentet të vlerave morale kulturore. E kuptoj. Zotit Demaliaj, si që thate dhe ju më herët, faktikisht, në qofë se Amerikanët i përmbahen në esens të tyre një idealit të lirisë, ashtu si që është edhe statuja e lirisë kur mbrinë në Amerikë. Në qofë se Europianët i përmbahen një idealit të vendimit kritik, është ajo që ka të bënë Europian. Te ka i rrugtimi ynë ka Europës, sa në ndikon komunizmi, qëfar prishi, ose qëfar ndërtoj, sa të mirë dhe sa të keqe, dhe sa në mban peng për të hyrë në bashkimin Europian? Unë mendoj e para i herë, edhe si kur të pranojme, si bashkimi Europian nuk dhije se ku e ka rrugtimin e vetë, nuk dhije se si do shkoj dhe, është një kriz të rëndë, vetë bashkimi Europian, me ekstremet që po polarizohen gjithmonë me shumë, si nga e majta, si nga e djasta deri, por
dhe këto vit si shkak i problemeve e krizës ekonomike, krizës sociale, dhe fatkeqësisht njerëzimi nuk e di pse nuk mëson, sepse nga pikërisht në këto situata botës i kanë ardhur regjimet që kanë shkatërruar botën, siç erdhi pikërisht në një situatë të tillë, erdhi nuk më quhet identike, po erdhi Hitleri dhe erdhi Mussolini në vitet 25, Mussolini në vitin 35 Hitleri. Pra, dhe bota nuk mëson. Nuk mëson. Dhe Europa sot ka një situatë të rëndë. Pra ne të themë, nuk di ku do të shkojë Europa vetë. Dhe në qëse ne do të shkojmë në Europë, si do të shkojmë në Europë? Se Europa nuk do të vijë. Se Europa ka qytetet veta, ka qytetarë vetë që i ka mirin. Pra, ne mendojmë se hyrja në Europë, opa, do të vdesi Zotin nga qiellin tokën shqiptare dhe do të bëhet mrekullia. Jo, mërë zotëri, ne në Europë do të hymë të stare si mentalitet, si kulturë, si organizim shëqëror, si shëqëri civile, si shtetis drejtës, si demokraci liberale. Kuj kemi ne këto parametra? Kuj kemi ne këto parametra sot? Me këtë vim pra këtë të djetori. Lisha sot e trajton si kur ishin të studentë që ishte komunizmi i 25-ës, a thua se këto bën lëvizjen e postribës. Ajo është lëvizje për të mbështuar. To ishte kur kishte marrë funde, kishte marrë drejtë dhe këto nuk ja morën pushtetit e Ramizalit. Në të kundër... Në qa kuptimi nuk ja morën pushtetin? Jo, nuk ja morën zotri pushtetin. Ajo është komplet organizuar. Ajo përsëris pra, fakti që kryesia partisë demokratike e vjetorit në vjetë ka 7 antarë partijë dhe 7 njërës ishë bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit, po dhe ishe po jasem dhe me emra, dhe e din shumë mirë, e din dhe Berisha shumë mirë, dhe gënë që dhe nuk jam orën faktikisht se këto, po gjdo të të, zullit dhe malje, gjdo të të tja marrës pushtetin, gjdo të thosht të tja marrës pushtetin. Unë nuk du, edhe një moment, mos kesh kuptohet, unë nuk du të zhvlefsoj pasionin e shumë studentë dhe dëtërimis, por kjo erdi se këshin dodur gjarit para për tjera për para, që Berisha i njëron dhe arrin dhe kërsta në mënyrë absurde, gjarje në ambasadave e quen një gjarje paqësore. Si ka qenë paqësore, më njëri? Aty është vrarë një njëri që pakën. Për më flëtë, për më folur për sa tjera nuk dinë. Dhe në konë ku kanë dodur gjarje ambasadave, studentët, këto studentët e vjetorit, kanë shkuar për të blerë bluxhins, i kiti bluxhins komiteti partisë ke studentët, se kujtojnë të eshi, kur ka qenë periuda e njërës ambasadave, dhe këto shkullu rafën për bluxhins e këto studentët e lirisë. Kanë dodur për pare vjetorit, kanë dodur demonstrata hesur, kanë dodur kavaja, kanë dodur e para fare është Matë Çaushesku, dhe jashtu si thot e dirama instituti arteve, ki i konfuzion me qëllim, për të manipuluar, kanë dodur mas gjarjes se vrasjes Çaushesku e para gjarje kundër regjimit ka qenë tentativa për hedhjen e monumentit Stalinit në Shkodër, ku janë arrestuar qindra vetmi distyre dhe Aqsef Plumi dhe Dom Simon Ljubani, dy pristri që këshin bërë vite burja. Pas ta e ka ndodhë demonstrata heshtur që Berisha thot, kalojnë heshtje dhe u tërhoqën heshtje, jo zotëri. Jo zotëri Berisha, ti e din shumë një se ke qenë sekretari organizatës partisë dhe shkoj e raportore në rajonin nëmër 3, ti e di shumë një që janë arrestu 1.000 njerëz atë natë janë rrafë në popolitit dhe degat e të mërënçme. Përse e bën këte? Përse e bën këte? Por nuk ka faj Berisha, nuk ka faj Kërkush, nuk ka faj Asedi Rama. Fajn e keni ju media, ju materialit keni. Po ju citoj, që arë thot Berisha, si ka mundësi që njëri që i me pushtetin, me forës, dhe rëzën një regjim, deklaron, kur shpallet partia demokratikin qytetin e studentve, fjallë për fjallë, në këtë mes, mirë njoja jonë më e madhe, pa dëshim shkonë të pare tek presidenti shoku Ramizalia, i citi me një menqëri dhe gudzi që u dhoshë njësit tonë në betejat o shtri shqimtare, u dhoshë i vëndin tonë në betejat reja të demokratizimit Shqipërisë. Farë duhet ma? Pra, vetë Berisha ishe i dërguar i Ramizalis. Qarë duhet ma bëjtë për budalajnë gjari që i dimë farë, qartë të ashe? Kus ishte aktiviteti i këtyre dhe thonë lëvizje? E kam deklaruar një kinerë, nuk ka pas lëvizje në Shqipëri. Ka pas gjarje sporadike, edhe ambasadat, edhe ajo në Shkodër, edhe demonstrata heshtër. Nuk ka pas organizime, sepse nuk ka pas disidencë
në momentin që është vrarë Çaushesku. Nuk bëhet një parti brenda 3 ditësh. Nuk mund bëhet një lëvizje për të rrëzuar pushtetin brenda 3 ditësh, siç ndodhi me studentët dhe krijimin e Partisë Demokratike. Kjo tashmë është fare e qartë që ajo parti është krijuar nga zyrat e Komitetit Qendror. Dhe po e marrim që nuk është e vërtetë. Nëse këto njerëz që kishin idean dhe që krijuan këtë parti demokratike nuk silleshe si bandit, si komunistat 45 në mas i morën pushtetin, me korupcion, me shkatërrim pronës publike, me shkatërrim pronës kombëtare, për interesat e tyre klanore dhe familjare, nuk bënë të këmë parti atë që bëri në 97-ën. Që që, qëfar duan të atë? Si nuk i vjetur, si nuk i sku që të tyre për flasin? Përse duhet gënjen sot zotëri, se kjo është problemi më i madh. Gënjen prej zoga me një libër fillimet, 500 faqe libër. Kur kemi qenë vetë, kemi jetuar sekund për sekund atë ngjarje. Dhe kështu gënjen për gjithçka, dhe krijojnë mitë thubash. Dhe prandaj është këtë gjeni Shqipëria, sepse kjo kulturë është futur, sepse kjo mentalitet është futur. Manipulo për të përfituar, gënjen për të përfituar, siç del ai ministri Edi Ramës që i thotë një fapi madh vlora që vjen një herë 100 vjet njëri si Edi Rama edhe Ismail Kemali. Ose ajo tjetër, ajo budallaçka tjetër që thotë ky është Skënderbeu im. Ose një tjetër, një shëmpir tjetër, dëgjova dje, nga intelektual, që e krahasoni një nga këto, që janë këto që futën tash në parlament, një nga këto PD-s, ka nevojë t'ja përmend emrin, që pati një debat në televizion me një ekspion sigurimit shtetit, me një pleher tjetër, i pa pikë të turpit, në zjerë të në për televizore, pra. Edhe e krahasojnë ato me misin e kokalarin, ajo me Range Rover, ajo me toaletet e me dëshqe, me një gjithë luksi, e barazonin qëndresa asaj me mësin e kokalarin, e cila vdikë duke pastruar rrugët e borrelit, e cila mlodhi lekët dhe ala bibliotekës punëtorit, e cila nuk prenoj të përullet, e cila ishte një intelektuale social-demokrate kalibri, një vajtë që kështë maruar Itali, e para vajtë shkrimtare shkrimtare, e kuptoni, qa gjëndje deliri dhe qa gjëndje mitomania, shoqëria shqiptare. E kuptoni, sot i demalia, nuk mund të hekin pa u bolla faquar me të vërtetën, pa e farë njëri tjetërin, sy jo për të vrarë njëri tjetërin, pa për të gritur njëri tjetërin. E kuptoni, edhe një pyetje të fundit, vetëm sa më shkurt që tjetë e mundur. Ju folët pak më herë dhe përmëndët Dom Simon Jubanin, i cili u ngrit për të hedhur statujën e Stalinit, përmëndët tashmë një zonjë të madhe dhe fisnike si Musineko Kalari, shembuj, cilët duhet të ndiqen dhe vlejnë për shoqërinë shqiptare. Në gjykimin tuaj, çfarë ndodhi që këto shembuj nuk i kemi kaq të shumët, ditët e sotme? Vetëm sa më shkurt. E ditë se nuk i kemi, sepse ne i kemi buluar të shembuj. Sa të dyllat mësine kokalari, sa e dini zotëri që nuk gjindët kërkun, që Dom Simon Jubani ka shkruar një libër, Burgjet e mija që të rënqes, Burgjet e mija që të rënqes, mënyra se si të regon gjithë krimet e vuajtjet e torturat në burg, dhe nuk i të regon. Po kemi një libër tjetër, mërë zotëri, kemi një libër tjetër që në ka bërë shumë për shtypje, kemi Liri Lubonin, një shkrimtare e përsosur, me një gjuhë të fantastike, me një gjuhë që nuk tregon burrje, me një gjuhë që nuk do të tregohet që kjo ka vuajtur, është një gjuhë e një njeriu e fisnik, e një njeriu që do të tregoj për të kuptuar që mos ta përsëritet më historia. Një njeri që e përshkruan Tiranën aq bukur me ato shtëpijat, me muret, me pluhurat, me trandafilat, atë Tiranë që e kemi shkatëruar dhe buluar sot me beton, po mbulojmë dhe kullën e Sahatit me beton. E kupto, domethënë, çfarë mos përgjithësie qytetare, dhe këto duhet merren shembuj, kush flet për të librin e Liri Lubojës, për të dy librat e saj. Kush flet për mysin e kokalarit? Jo në klasë për azë majdarin, subin që kemi bërë si vojëkushi atë monumentin. E kuptoj. Zotit Emaliaj, unë ju falenderoj se jemi në limitet e kohës, faktikisht do doja të avionim sërish këtë bisedë në shumë kënaqësi, të përshëndes dhe urojtjeni sa më mirë.